Tek zhvillimet e politikës do të mbetemi, do të marrim spunto nga një zyrtarizim koalicionit i rithemelimit, zotit Berisha me PBDN-n e Evangjel Dules. Për këtë kam në studio të pranishëm zotin Eduard Zaloshja, mirë se erdhët, statisticieni i njohur dhe ekspert i sondazheve për të kuptuar se çfarë momentesh janë këto kur besoj fillojnë dhe bëhen projeksione apo jo. Po, ka indicie dhe faktor mbi të cilët mund të analizohen. Pikërisht formimi i koalicionit dhe kandidatët që do të përzgjidhen nga secila palë të japin një bazë për të bërë projeksione se si mund të shkojnë zgjedhjet, pra duke pas si si pikë fillestare rezultatet historike në secilën bashki, ne mund të bëjmë projeksione se ku mund të arrijë rezultati në bazë të koalicionin që krijohen, kandidatët që do përzgjidhen dhe ngjarja e parë më e rëndësishme që është zyrtare tani është zyrtarizimi i kandidimit të kandidatëve të PBDN-s në tre bashki që janë Dropu, Finiq. Ka një dorë të lirë këtu sipas marrëveshjes. Marrin parasysh faktorin e situatës brenda Partisë Demokratike që mund çojë zotin Berisha në një ulje të tempit, të energjive të shmenzuara. Pra, çfarë llogaria është? Si është llogaria? Llogaria është bazohet, kuptohet në historikun elektoral të këtyre tre bashkive të vogla. Dihet që PBDN-ja, Omonia, që nuk është subjekt politik, po është një subjekt që përkrah me influencë. Pra, në këto tre zona dihet që ka pasur historikisht që nga 91-shi kur është krijuar kur u lejua pluralizmi, ka pas influencë dhe është arritur një marveshje me shpresën që në këto tre bashki, kandidatë dhe PBDN-s, duke pas edhe minoritarë që jetojnë në këto zona, sidomos në Dropull dhe në Finiq që praktikisht janë zona minoritare, është menduar që këta kandidatë mund të arrinë të fitojnë bashkit. Por, si shtash, historiku i këtyre tre zonave ka qenë shumë i negatosur, po përdorin shprehjen greqisht këtu, sepse kemi pasur PBDN-n, kemi pasur njërë majtas, njërë djathtas, e filloj djathtas, kaloj majtas, kaloj nga majtas, prap djathtas, nga djathtas, majtas, aktualisht tani është djathtas, për i fjallë. Gjithashtu dhe vetë PBDN-ja është përçar historikisht. U nda, për shumë, Mega, që është një ndarje nga PBDN-ja, është e fuqishme në Finiq, fjala vjen. Pra, gjitha këto gjëra kanë bërë që gjithë këto trazira që kanë ndodhur brenda komunitetit minoritar, kanë bërë që në zgjedhjet e fundit parlamentare, në këto tre, dhe shifra, po, kanë mësi dhe grafikun, pra në këto tre bashki, Partia Socialiste dhe Partia Socialdemokrate, pra majoranca, kanë marrë një majorancë të qartë në këto zgjedhje. Kemi 60%, 55%, pra është shumë e vështirë që duke pasur një e përsi kaq të madhe, vetëm një vit e gjysmë përpara, është shumë e vështirë për opozitën, sa do të bashkohen, pra sa do rreth kandidatëve të PBDN-s të mblidhen gjithë faktorët e tjerë lokale aty, është shumë e vështirë të përballen për shkak një marr kur ke majoranca ka pas 60% të votave vetëm një vit e gjysmë para. Sepse ato vota, pra që janë marr 60% vota në Imar ose në Dropull ose në Finiq, janë njerëz konkret lokal aty që kanë pas ato influencat, janë deputetët socialistë, janë aktivistët socialistë që kanë punuar për të marrë ato vota. Dhe kuptohet që ata do punojnë përsëri për të marrë ato vota. Kështu që garën për PBDN-ja e mbështetur nga PD-ja dhe partitë të tjera të vogla opozitare, e fillon me një dizavantaj. Diku e fillon me 20% vota, diku e fillon me 55% vota, diku e fillon me 53% vota. Pra,
është shumë vështirë në ato bashki, në ato territore ku majoranca ka patur para një viti e gjysmë një përsi të dukshme, është shumë vështirë që të kthehet vota. Një përshtypje juaj për te, pra në një spektër më të gjerë, pra zoti Dule fitoi mandatin e deputetit si më pak i votuari në listën e PD-s. Po PD-ja ndërkohë i ka çuar 3 deputet. Pra në rang kombëtar, kjo marrveshje çfarë thot për qasjen politikisht flasim, a? Po tani në kuptohet që PD-ja është një parti lokale, pavarësisht se mund të ketë vota, ka vota edhe në Tiranë, se minoritar, pra don shtetas me origjinë greke, mund të jetojnë në Tiranë, mund të jetojnë në Lezhë, mund të jetojnë në Berat e tjera, në Florë. Por si përqendrim votash i ka kryesisht në këto tre, është një parti lokale, aty e ka përqendrimin e votave. Edhe atje ka qenë përçarë, si që thash, sepse kemi një çare midis Megës edhe PBD-njës në Finiq, në Dropull ka qenë Tavo, deputeti Tavo që është, i ka vota personale, edhe kur ka qenë me Partinë Socialiste, edhe kur ka qenë me LSI-n, se tu është, ai ka pasur ato vota personale, nuk e dim se si do pozicionohet Tavo tani që nuk u zgjodh më deputet. Kurse në nivel kombëtar, PBD-njëja nuk ka në një rol të rëndësishëm, por i duhet Berishës në këtë moment, se tu është për gjetur kandidatët më konkurues në ato tre bashki. Janë bashki të vogla, kuptohet, por kanë simbolik për faktin se janë tre bashki minoritare, janë që njifen si tre bashki minoritare. Të paktën, jo zyrtarisht, por historia politike ka treguar që atje ose ka qenë një minoritar i majt o një minoritar i djathtë, po gjithmonë në krye të këtyre qeverisjen lokale, aty e ka pasi minoritar. Ju, zoti Zaloshja, në publikimet tuaja mediatike të herpasershme, pra merrni një kampion dhe le të themi bëni projeksionet tuaja i fundit, flet për 39 deri në 48 bashki. Po. Që do të kapen që në qoftë se në qoftë do ishin aktualisht ka diçka ndryshe, pra në qoftë do ishin në qoftë do ishin zhvilluar zgjedhjet para 2 javësh. Po. Pavarësisht se si mund konfigurohej, pra ishin ezauruar të gjitha mundësitë e konfigurimit të opozitës, pra pavarësisht se kë do kishin përballë socialistët, ishte 39 deri në 48 bashki. Me këto gjëra që kanë ndodhur sot, se kanë ndodhur dy gjëra të rëndësishme që nuk kanë rëndësi në nivelin e madh kombëtar, por kanë shumë rëndësi për bashki konkrete, për numër bashkish. Për shumë, fakti që PD-ja deklaroi sot që pas në shkrimit marveshës Vangel Dules me Berishën, PD-ja nuk do futet në asë mënyrë në koalicion me PD-n, ndikon të bashkia Konispolit, fjera vjen, ku e dim që kemi një përtoj se 100% është popullsi e Krajinës Çame, që është një faktor i rëndësishëm. E qarë. Dim gjithashtu që në bashkinë e Durrësit jetojnë rreth 2000 votues, është një komunitet i fuqishëm, 2000 votues pothuajse që janë me origjinë faktor, nga Krajina Çave. Pra të gjitha këto, janë faktorë që ndikojnë dhe ndoshta nga 39-48 mund të ketë lëvizur tani, unë nuk jam futur llogarive, po do të futem, mund të ketë lëvizur 41 deri në 50. Pra, se ndikojnë, gjithë të faktorë ndikojnë. Unë nuk mendoj se kandidimi i kandidatëve të PBD-njës në Finiq i marë edhe në Dropull mund të sjellë sukses, duke u nisur nga fakti që e majta PS-ja aty ka fituar 60%, 55%, 57% votave në këto tre bashki. Dhe shumë vështirë të kalohet. Ndërsa Konispoli mund kishte një luhatje në qoftë do kishim një kandidat çam në opozit. E njëta gjë në Durrës, për shumë pothuajse mund ta quaj të mbyllur Durrësin duke ditur raportet e forca e majtë e djatë. Në qoftë do kishim komunitetin çam me opozitën,
mund të kishim një... Një shpresë për një rokadë, për të marë bashkinë e Durrësit. Në Peqin nuk bëhet fjalë, në Fier nuk bëhet fjalë në bashkitë tjera. Ju falenderoj shumë që ishit në studio sot. Ne do të mbetemi në kontakt për të parë edhe se çfarë sjellin projeksionet e javëve në vazhdim, sepse kemi jemi afruar mjaft me zonën e nxehtë, afron dhe fushata elektorale dhe do të shkojmë drejt zyrtarizimit të kandidatëve. Kënaqësi që ju kisha në studio zoti Zalushi.